الله الله يا ربي يا الله، الله يا ربي يا الله. Një herë me një luftë pejgamberi a.s. ishte me shokët e tij dhe një shok i Rasulullahit a.s. trem i madh, po lufton deri sa vdiq në betejë. Edhe shokët e tij i than pejgamberit a.s. ja Rasulullah, shkoj filani shahid, shkoj filani dëshmor. Tha pejgamberi alayhis salam, jo. Ai tha, nuk është prej dëshmorëve, ai nuk është prej xhennetlive, por ruan Zot, ai është prej xhehenemlive. Dhe çfarë ndodhi kur shkuan shokët e pejgamberit alayhis salam edhe tërhoqën sahabiun? Çka pante ai? E pante se ai me shpatën e vetë e kishte mbyt vetë vetën. Për çka? Për çka s'ka mujt me i bajt bal plagës cën e ka fitue në luftë. Në thëtë nuk ka mujt me duru plagën që e ka pas, edhe në fund Zotin e hujt e ka mbyt vetë vetën. Pra ka shku katil i vetë vetës. Në thëtë që veni se si, në thëtë gjithë atë gjihat, gjithat luft, gjithat trimni që e ka kalzu, por që ka në fund një plak cërën aj e ka man luft që s'ka mujt me duru, ka përfundu me vrasjen e vetë vetës, runë në Zot, edhe që ka me fitu hidrimin Allahu Gjellëshanu dhe me shku në gjennem.